Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju flas nga studio i këtij televizioni në këtë intervistë disi të papritur dhe të pa paralajmëruar me kryeredaktorin e gazetës të përditshme të Prishtinës, koha ditore, zotin Baton Haxhiu, një personazh i njohur i televizionit Klan, disa herë i ftuar në intervista të drejtë për drejta, por dhe në komente dhe debate televizive. Zoti Haxhiu, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, është ndoshta e pazakonshme që në këto situata të vështira gjithmonë gjendem përballë teje. Edhe sante, mas gjithë atyre ngjarjeve që kanë ndodhur, po më duket se do të jetë një debat i cili ndoshta do të pëlqejë apo jo për situatën e cila situatën që ne kemi përpara. Intervistat që kemi pasur bashkë, por edhe komentet dhe debatet kanë qenë gjithmonë interesante, por besoj kësaj here ndryshojnë. Nuk bëhet fjalë më për një situatë të ndezur, herët e tjera kemi qenë në mes të situatës të ndezur, kur tani jemi pas saj. Po, mendoj që jemi në një situatë politike e cila është jashtëzakonisht e rëndë për momentin, sidomos për Kosovën, për arsye se nuk kemi një situatë të ndezur edhe një përkrahje të bashkisë ndërkombëtare, po kemi një zhvendosje të vëmendjes nga çështja e Kosovës dhe orientimi nga Serbia. Dhe po them kështu, edhe pse duket optimiste, situata është jashtëzakonisht ka marrë një rrjedhë tjetër, për arsye se ne vetëm gjatë 2 javëve të fundit kemi 2 elemente politike jashtëzakonisht të disfavorshme për Kosovën. Ajo është pranimi i Jugosllavisë në OKB dhe gjithashtu pranimi i Jugosllavisë në OSBE. Megjithatë këto ishin 2 procese që në një mënyrë ose një tjetrën do të ndodhin, zoti Haxhiu. Po, do të ndodhin, unë i kam paralajmëruar se do të ndodhin, megjithatë nuk kam pritur që do të ndodhin, megjithatë pa u plotësuar disa kushte të cilat kanë qenë obligative. Mirë, po si duket bashkia ndërkombëtare ka deshë që me këto 2 elemente të fusë nën kontroll gjithë territorin ku është Serbia, Malezi dhe Kosova, dhe aty të krijojë atmosferën e orientimit politik, i cili atmosferë kjo e cila si duket do të rrjedhë tash e tutje pa dëshirën e shumicës së pjesëmarrësve, domethënë edhe them pa dëshirën e kosovarëve. Pra arsye se kosovarët megjithatë kanë pritë që Jugosllavia nuk do të pranohet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në OSBE pa u konsoliduar disi institucione dhe pa u kryer zgjedhjet parlamentare në Kosovë. Ky është një vizion i cili i ka zënë kosovarët pa përgatitur, po sidoqoftë këtu jemi sot. Ishte një problem i cili në fakt qarkullonte pothuajse në gjithë vendet e Ballkanit. Besoj që gjithë vendet e rajonit nuk ishin të përgatitura për një fitore të opozitës në Serbi, por ishin parapërgatitur për një fitore të Miloševićit në bazë të manipulimit të votave. De facto këtë ajo që ne kemi planifikuar dhe kemi shkruar për rreth problemit të Malit Zi dhe Serbisë, kemi paralajmëruar se Miloševići do e shtyn procesin politik edhe për një kohë për shkak se ajo është i akuzuar në Hag. Mirë, po ajo që nuk kemi pritur që kompromisin që ne ka zgjedhur Koštunica lidhur me problemin e mbrëmshëm serb, që de facto ta shfaqsoi apo ta zhvendos problemin e gjykimit të Miloševićit edhe për një kohë. Dhe ishte i suksesshëm. Ne kemi pritur së paku edhe një konflikt të rëndë brenda shoqërisë serbe, edhe pse konsiderojmë se konflikti politik aty ende nuk është kryer, po konflikti politik të themi me përmasat të një tragjedie të vogël për të treguar emocionin e shoqërisë serbe kundër shtypjes së Miloševićit në 15 vjet të kaluara. Më duket disi i nxituar kjo për arsye se pavarësisht se procesi në Serbi pati entuziazëm për proceset në Serbi, sidomos në ditët e para, ka një lloj ftohje dhe një lloj rezerve të perëndimit, dhe duket se proceset ose zhvillimet e mëtejshme do të fillojnë pikërisht këtu. Koštunica është përfaqësues si një grupi partish, të cilat në një mënyrë ose në tjetrën do të fillojnë kontradiktat midis tyre, pra do të ketë probleme midis vetë opozitës në Serbi, dhe problemi i dytë është që ekonomikisht unë besoj që Serbia ndodhet një nga ditët e saj më të vështira. Është një problem lendik, absolutisht kështu do të ishte logjikshëm, por bashkia ndërkombëtare është interesuar që ta ndihmoj Koštunicën në çfarëdo mënyre, vetëm mos kthehen forcat të themi kështu supernacionaliste apo forcat fashiste të Miloševićit përsëri në skenën e Serbisë, dhe ata janë absolutisht e vetëdijshëm për situatën në Serbi, prandaj edhe është ky entuziazëm politik i bashkisë ndërkombëtare karshi i Koštunicës. Kjo ndihmës ndaj Koštunicës është
deri në zgjedhjet e 23 dhjetorit në Serbi, mandej do ofrohen kushtet edhe për rimekëmbjen ekonomike të Serbisë. Serbia nuk do kaloj aq lehtë çfarë shihet, dhe unë besoj që ata do kenë probleme të mbrëmshme, sidomos mes partive politike, të cilat do luftojnë për vendin në parlamentin e Serbisë. Këtu unë besoj që nuk kemi një homogenitet kundër Miloševićit aq sa shihet, për arsye se Miloševići unë besoj që nuk ka mundësi. Nuk është faktor politik dhe nuk ka mundësi të konsolidohet për zgjedhjet e dhjetorit. Për këtë arsye është edhe ai entuziazmi i bashkisë ndërkombëtare, sidomos Francës dhe Italisë, dhe gjithashtu Amerikës, e cila dëshiron të vënë kontrollin mbi territorin e Serbisë, Malin e Zi dhe Kosovës, që aty t'i kryej problemet politike të ardhmen dhe aty të vendosë për të ardhmen e këtyre tri shteteve, dy të cilat do të jenë pavarë dhe një të cilat do të mbetet në protektorat. A besoni se realisht Serbia mund të marrë mbështetje ekonomike nga komuniteti ndërkombëtar në atë shkallë sa të kalojë krizën e saj të brendshme? Absolutisht po. Absolutisht po. Unë besoj që Serbia do të merr një injeksion të jashtëzakonshëm ekonomik, për arsye se vetëm mundësi për të kaluar tensionet etnike dhe tensionet politike brenda në region është që të krejt ndihma të shkojë ka Serbia. Nuk do të thotë shumë forca demokratike në Europën lindore mbas vitit 1990 zoti Haxhiu nuk u ndihmuan nga perëndimi në atë mas për të kaluar një rikthim ose për të penguar një rikthim të ish komunistëve në fuqi. Se duhet ndodhë kësaj ere me Serbinë. Këtu është problemi, për arsye se situata politike e derivon konfliktin në regionin kur shtrihet Serbia, Malizi dhe Kosova, dhe kjo është arsyeja pse Bashkia Ndërkombëtare ndodhet që ta ndihmojë Serbinë. Mirë po, unë besoj që kushtet që do të plotësojë Serbia mas zgjedhjeve, që do ta ketë më të lehtë, do të jenë dorëzimi i Miloševićit në Hag dhe normalisht zbulimin e të zhdukurve në Kosovë, të cilët janë 4300. Kurse elementet tjera të cilat kanë të bëjnë me marrëdhëniet e Serbisë me Bashkinë Ndërkombëtare janë kryesisht do të zgjidhen përmes Koshtunicës, për arsye se ai është njeriu i cili ka zgjedhur krizën dhe ai është njeriu i cili ka marrë guximin që mos derivoj nga kriza politike një luftë e re. Dhe ju besoni që Koshtunica ka staturën për të përballuar një përgjegjësi të tillë politike? Unë besoj që ai ka marrë për krajin e Bashkisë Ndërkombëtare dhe ai do të vazhdojë. Unë nuk e njoh atë shumë raportin në Serbi, për arsye se ne kemi mungesë të informata, po nuk jemi edhe pa informata, po konsideroj që Koshtunica mbas asaj që ndodhi në Serbi, mbas asaj që nuk pati konflikt në shoqërinë serbe, do të merrni për kraje të jashtëzakonshme nga qytetarët e saj. Mirë, po raporti që ai do ndërtoj me Kosovën dhe Malizi do të jetë këtë ndryshe, ai raport do të jetë me Bashkinë Ndërkombëtare dhe jo me shoqërinë serbe. Të rikthem dhe pak tek fakti që thatë më parë, ju mendoni që ndihma ekonomike e perëndimit do t'i shkojë Serbisë për arsye të fashitjes tensioneve nacionaliste dhe etnike atje? Absolutisht. Ndërkohë kjo ndihmë nuk i ka shkuar Bosnjës, ku tensionet etnike kanë qenë aq të forta se kanë provokuar një luftë me mbi 1 milion viktima. Megjithatë në Bosnjë kemi kontrollin e forcave të NATO-s dhe kjo de facto është një kontroll ushtarak dhe situata nuk mund të del nga kriza, kurse në Serbi ende nuk e kemi faktorin e NATO-s dhe vetëm mundësimi i qetësu situatën edhe epshet nacionaliste është ndihma ekonomike që do t'i orientohet ka kryetari nacionalist, të themi kështu, nacionalist i moderuar Koshtunica. Ju pak më parë thatë që në një mënyrë ose në tjetër në ardhmja politike Koshtunicës do të varet edhe nga raportet që do të krijojë me Malin e Zi dhe me Kosovën. Në ç'kuptim, çfarë raportesh mund të krijojë Koshtunica me Kosovën? Po, jo vetëm me Kosovën, po edhe Malin e Zi. Së pari, unë besoj që procesi politik në Serbi, Kosovë dhe në Malzi do të orientohet në 4 nivele. Niveli i parë do të jetë zgjedhjet në Serbi, ku do forcohet një forcë politike e cila do të hyjë në negociata me Malin e Zi për të ardhmen e këtyre 2 shteteve. Dhe niveli i dytë është të themi kështu bisedat e mundshme të Malit të Zi dhe Serbisë për të ardhmen kushtetuese. Niveli i tretë i cili pritet pas zgjedhjeve në Kosovë do të jetë bisedat e mundshme të Kosovës dhe Serbisë për të filluar bisedat, jo për zgjedhur problemin e Kosovës dhe statusin e saj, kurse niveli i katërt është krejt të tri këto
etnitete në karshi bashkësisë ndërkombëtare. Unë besoj se këtë kjo situatë do të derivon me një konferencë të ardhshme e cila absolutisht është jo e këndshme dhe disfavorshme për Kosovën. Disa kohë më parë është folur për një takim të mundshëm të Rrugovës me Koshtunicën. A mendoni që ky takim mund të realizohet? Unë mendoj që do të ketë ndonjë kontakt vizual, domethënë zgjatje dorës më mirë, por nuk do të kjo për të relaksuar, domethënë dy forcat politike, mirë, por kjo do të jetë e kundërefektshme dhe kjo ma kujton situatën e vitit 1997. Për arsye se në tensionet në shkuptim situatën e 97-s. Po në situatën e vitit 1997 në krizën më të madhe në mes të themi kështu konfliktit edhe emocional edhe politik edhe të themi kështu fizik serbo-shqiptar, Rrugova shkoi në Beograd në maj të vitit 1997 së bashku me delegacionin shqiptar për të takuar dhe de facto emocionoi një pjesë të madhe të popullsisë Kosovës. Maj 98. Maj 98, më fal. Po. Dhe kjo derivoi de facto një situatë tragjike, ajo që ndodhi në qershor dhe korrik ju e mbani mend ofensivën e parë serbe, e cila solli shumë shkatërrime dhe vdekje. Unë mendoj që është shumë mirë që ne të largohemi nga çfarë do kontakti në mes të Koshtunicës dhe Rrugovës apo cili do lider tjetër, për arsye se do e sjell një situatë të pakëndshme në Kosovë. Edhe ashtu situata mund të radikalizohet për shkak se tash do fillojnë të zbulohen 4300 varre të reja, të cilat konsideroj që familjet kosovare konsiderojnë si janë në burgjet të Serbisë dhe ai iluzion i cili iluzion të familjet kosovare për të gjallurit do të shndrohet në një frustracion i cili do ta radikalizojë situatën në Kosovë dhe ndoshta edhe kjo arritje e ftohjes e relaksimit të marrëdhënieve shqiptaro-serbe apo shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë deri në farmase përsëri do të kthehet në pozitën e pas luftës. Mendoj që ka shumë për të bërë, prandaj është çdo takim për këtë moment është jashtëzakonisht i disfavorshëm dhe do sjell situatën në Kosovë në Kosovën do ta sjellë në situatë mjaft të keqe. Realisht edhe vetë Rrugova e ka përgjigjëstruar të gjithë zërat për një takim të mundshëm edhe zyrtarisht, duke lënë të kuptohet që ky është një takim i parakohshëm dhe që nuk mund ndodh në këtë moment. Megjithatë unë mendoj që Rrugova nuk është njëri që vendos për takimet. Ai është ç'kuptim të vendos për takimet? Po ata që njohin Rrugovën është një personalitet politik mjaft labil dhe nuk funksionon me idenë e vet dhe është mandej i mungon sensi për realitetin në Kosovë dhe për hir të një hipotezi politike i cili do t'i konvenonte për momentin bashkisë ndërkombëtare mund të takohet edhe me Koshtunicën dhe thotë po kjo nuk është asgjë. Megjithatë, ne të cilën jemi të kyçur në situatën në Kosovë, unë s'paku konsideroj që do të ishte një gabim i madh që çfarë do takimi për momentin. S'paku deri në zgjedhjet parlamentare dhe derisa të kaloj kjo kriza e të themi kështu të zhdukur. Zoti Haxhiu, që të kthehemi edhe një herë tek problemet e mbarshme, raportet midis Serbisë dhe Malitzi. A mendoni që janë kontradiktore dhe të vështira këtë moment? Janë shumë të vështira, për arsye se kemi dy tendenca. Tendencën e integrimit edhe tendencën e pakicës për dezintegrim. Kur them pakicës, megjithatë unë konsideroj që Gjukanoviqi është në një pozitë jashtëzakonisht të disfavorshme për arsye se ka premtuar elektoratit vet për një të themi kështu për një pavarësi nga federata, pavarësinë e Malit të Zi, e cila absolutisht premtim mbi të cilin është ngritur gjithë fushat aty elektorale. Absolutisht, edhe unë nuk besoj që kjo është reale, për arsye se së pari bashkia ndërkombëtare nuk e përkra pavarësinë e Malit të Zi dhe janë të gjithë kundër, tu e përfshi edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Së pari është një shumicë e popullsisë e cila është kundër pavarësisë dhe tash me qetësimin e situatës. Jo një shumicë, një pjesë e konsiderueshme, por jo shumica. Megjithatë 57% e anketat e fundit tregojnë se 57% e popullsisë janë pro pavarësisë. Para ardhes e Koshtunicës janë pro pavarësisë. Dhe kjo është bërë për shkak Miloševićit. Megjithatë malazes nuk e ndit sigurt pavarësimin e tyre. Prandaj është Gjukanoviqi si politikan do të gjendet në pozitë shumë të keqe. Efekti i tretë ose mendoj
ajo pika e tretë që është kruciale, është për arsye se Gjukanovici ka qenë i kyçur në kontrabandën me cigare dhe naftë dhe kjo vërtet ajo është i peng e politikës e tij, e cila është udhëhequr në 5 vjet e fundit për arsye se është dashur ai ta mbajë shtetin e tij me diçka. Ai ka zgjedhur variantin më të mirë përmes Italisë. Prandaj dosja e tij në Bashkinë Ndërkombëtare ekziston si kontrabandist i cigareve dhe naftës, edhe pse ndoshta ai ka bërë këtë me arsye, edhe pse po them kështu moralisht nuk arsyetohet, politikisht arsyetohet. Prandaj dosja e tij do të hapet në momentin kur ai do të kundërshtoj vullnetin e Bashkisë Ndërkombëtare. Unë nuk e besoj, po them 99% jam i sigurt, 1% janë gjasat. Pamnaj ky është një probabilitet i cili nuk funksionon, po 99% Malizi do të kyçet në projektin e Konfederatës së Mundshme në mes të Serbisë dhe Malizi. Raportet normalisht mjaft mira që ka aktualisht Malizi me Shqipërinë, andikojnë ose ka hedhin një hije në raportet Shqipëri-Kosovë? Unë mendoj që raportet Malizi-Shqipëri do të zhvendosen dhe do të keni në një pauzë, do të keni një vakum politik për arsye se orientimi politik i Malizi ka Shqipëria ma do të zbehet për shumë arsye. Interesi Malizi ka qenë të refugjatët, nëse do të nisë ndonjë luftë e mundshme duhet të evakuoheshin një pjesë e popullsisë përmes Shqipërisë. Prandaj kanë bërë një politikë mjaft pragmatike Malizi në raport me Shqipërinë. Mirë, po tash orientimi nuk është ka Shqipëria, po është kanë një dialog i mundshëm mes Serbisë dhe Malit të Zi. Dhe ky dialog do të përfundon me një marrëveshje, të themi kështu, në mes të dy syve të ballit, si e quajmë ne në Kosovë, dy republikave të një koke, domethënë edhe Malit të Zi dhe Serbisë. Dhe Kosovën do ta qesin në një pozitë jashtëzakonisht të vështirë, për arsye se vetmja shpresë për pavarësinë e Kosovës në një mënyrë ka qenë pavarësimi i Malit të Zi, për arsye se rezoluta 1244 nuk do të funksiononte dhe Jugosllavia nuk do të ekzistonte. Mirë po, Bashkia Ndërkombëtare ka vendosur të ashtu quajturin rrethin magjik të kufive. Rrethi magjik është kur flamuri ngritet në Kombet e Bashkuara dhe është e pamundur që ai ndryshoj. Prandaj në këtë rreth magjik, të themi kështu, në kufit ku shtrihet Kosova, Serbia dhe Malizi, do të gjenden edhe zgjedhjet politike edhe kushtetutare. Nëse neve na zgjedhje që do shkojnë në funksion të kësaj ideje sipas jush? Po nuk do kemi mundësi, ose do ketë shumë pak mundësi të idesë tjetër, për arsye se nëse ju kujtohet konflikti i vitit 1991 në Kroaci dhe Bosnjë, kur Bashkia Ndërkombëtare ka vendosur kufit e Kroacisë, të gjithë kemi qenë skeptik se ata kufi do të ruhen edhe do t'i fitojë Kroacia. Dhe nëse ju kujtohet gjithashtu në vitin 1992, ushtria e Jugosllavisë ka pas më shumë se 1/4 në territorit të Kroacisë dhe ka pas 3 herë ushtrinë më të fortë se sa Kroacia. Dhe në vitin 1995 marrëveshja Daytonit i njeh definitivisht atë që Kombet e Bashkuara kanë bërë në vitin 1990. Domethënë i njeh kufit e Kroacisë dhe shtetit pavarur të saj. Prandaj unë po them flamuri i ngritur 2 javë ditë më parë definitivisht i ka humbur shpresat për një pavarësi, të themi kështu, ose largim definitivisht nga Konfederata Serbo-Malezese. Megjithatë, në një këndvështrim ose tjetrin, Kosova do vazhdojë të mbetet protektorat ndërkombëtar për një kohë mjaft gjatë. Absolutisht, unë mendoj që Kosova nuk ka shans që të hyjë në asnjë variant konfederativ spaku dhe në 5 vitet e ardhshme. Unë nuk besoj që do ketë strukturë shqiptare e cila do vendosë që të hyjnë në këtë periudhë në një konfederat të mundshme. Prandaj varianti i relaksimit politik, po themi karrotës, do jetë që karrota do i ofrohet strukturës shqiptare përmes protektoratit dhe vazhdimit protektoratit edhe në disa vite të ardhshme. Normalisht që informatat që unë kam janë shumë të sigurta që Bashkia Ndërkombëtare do i majë në zgjedhjet parlamentare në Kosovë me 7 maj 2000, domethënë 2001 dhe Kosova do të ketë mundësi të vendosë mbi territorin e saj gjithçka përveç shpalljes së pavarësisë. Prandaj aty do të jetë limituar dhe UNMIK-u apo Bashkia Ndërkombëtare do të jetë prezent në Kosovë pikërisht që të pamundsoj shpalljen e pavarësisë. Ju shprehet pak më parë që në këtë moment që zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë, pra zgjedhjet parlamentare mund të bëhen datën 7 maj 2001,
që është absolutisht një lajmëri që nuk kishte dalë deri më sot. Ky parlament që do dali nga këto zgjedhje, me ç'status do dalë? Do të ketë parlamenti I cili do të dalë në... Absolutisht nuk mund të mbështetet mbi 1244 rezolutën e Kombeve të Bashkuara. Megjithatë, rezoluta 1244 e parashef vetë qeverisin e kosovarëve. Autonomi të zgjeruara më. Po mirë, tash kjo si do quhet është e parancishme. Ne Bashkia Ndërkombëtare do të ndërtoj konturën kushtetuese gjatë këtij muaji, edhe besoj që do të shpallet gjatë muajit dhjetor. Mirë, po do e lënë hapur problemin e vetëvendosjes. Në kushtetut nuk do të shihet në këtë kornizë kushtetuese, nuk do të parashihet vetëvendosja dhe do të pamundsohet që parlamenti I cili del gjatë prej zgjedhjeve parlamentare të vendos për statusin e saj. Ndërkohë zoti Axhien në marrëveshjen e Rambujës, firmosur 2 javë më pas në Paris në mars vitit 1999, Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes njërit prej specialistëve, një prej diplomatëve të tyre më të njohur, Chris Hill, janë angazhuar ose kanë marrë një angazhim sipas cilës në brenda 3 vjetëve Kosova mund të shprehet ose mbas 3 vjetëve, mbas një periudhe kalimtare mund të shprehet për pavarësinë e saj. Jo, mund të shprehet në referendum. Në referendum. Mirë, po nuk janë përcaktuar për pyetjen e referendumit. Kjo është ai vakumi, po them kështu, ajo loja politiko-juridike. Ndoshta shqiptarët e Kosovës do dalin në referendum, po cila do të jetë pyetja e referendumit? Me siguri nuk do të jetë a do jeni për pavarësinë e Kosovës. Me sa di unë, aty është në mënyrë eksplicite thotë, do të shprehin, do të dalin në një referendum për të përcaktuar të ardhmen e tyre. Vullnetin për të ardhmen e tyre. Mirë, po, vullneta për të ardhmen e tyre do të jetë në kuadër të kornizave, nuk do të jetë për pavarësinë e plot Kosovës. Megjithatë, kjo do të thotë ajo që ju e kishit titulluar në një shkrim të botuar dhe në revistën Klan që Kosova ka humbur pavarësinë e fituar? Absolutisht, ne kemi pas shansin historik që në këto 2 vite të fitojmë pavarësinë dhe kemi lëshuar shansin historik. Në ç'kuptime kemi lëshuar shansin historik? Blendi, kur në vitin 1999 në gusht apo shtator kur kemi pas një debat të tillë, nëse ju kujtohet, unë kam thënë që kjo është shansi I parë, ndoshta edhe historik për pavarësinë e Kosovës. Dhe nëse nuk gjendemi në këtë situatë, ne do e humbim shansin për pavarësinë e Kosovës. Dhe 1 vjet e gjys më është kujtuar ai debat dhe kjo është arsyeja pse unë kam vu titullin pse po humbim pavarësinë e fituar. Unë mendoj që Kosova definitivisht e ka humbur pavarësinë apo shkputjen, të themi kështu, nga shansin për të shkputur nga Serbia dhe Malezia dhe nga kjo pjesë e Ballkanit. Dhe ky shans nuk është realizuar për shkak se ne nuk kemi qenë në gjendje që të frenojmë apo të bëjmë një kontroll politik mbi situatën e cila doli pas luftës. Në ç'kuptim s'kemi pasur mundësi? Një strukturë politike ka qenë e tërhequr dhe nuk ka dashur të marrë përgjegjësi absolutisht. Ajo struktura lidhjes demokratike e cila ka dalë shkatërruar pas luftës dhe jo e konsoliduar, dhe struktura tjetër e cila nuk ka qenë absolutisht e paparvojë dhe dalim nga lufta dhe nuk e ka pa seriozitetin e situatës. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që për shembull të kemi një situatë kaotike, edhe unë konsideroj që herë është lëna edhe me qëllim për të themi kështu për të demaskuar këtë procesin politik I cili ka qenë I favorshëm, dhe kemi 900 apo 930 vrasje të minoriteteve etnike. Kjo ka treguar se ne siç kanë qenë vrasje individuale. Nuk ka pasur një platformë për shfarosje etnike. Absolutisht, platforma nuk ekziston, po megjithatë nuk kemi treguar. Nuk mund të njësohet një krim I ardhur si refleks ose si hakmarrje, qoftë si reflektimi I një hakmarrje personale me një platformë. Po të kishim biseduar unë dhe ti në këtë platformë, do pajtoheshim se këto kanë qenë vrasje individuale. Mirë, po nuk është rasti 400 shtëpia djegura të minoriteteve në Prizren. Dhe kjo ka derivuar një vullnet të keq bashkësisë ndërkombëtare ndaj asaj që kanë bërë në Kosovë. Unë e ti do pajtoheshim se këto vrasje kanë qenë individuale dhe kanë qenë vrasje nga mlefi për gjithë atë që ka bërë Serbia në Kosovë. Mirë, po në gjitha takimet që kanë pas me bashkësinë ndërkombëtare, nuk e shohin se këto vrasje kanë qenë të rastishme. Unë besoj që këto vrasje nuk kanë qenë në kontrollin e forcave politike, absolutisht, për arsye se e di se si kanë funksionuar forcat politike. Dhe këto vrasje kanë qenë nga mlefi, nga marrja pasurisë, domethënë kanë pas karaktere këtë banale, mirë, po e kanë dëmtuar procesin politik në Kosovë deri në këtë situatë. Megjithatë,
se pak më parë desertanisja bisede ose këtë intervistë me zgjedhjet në Kosovë, një nga evenimentet më të rëndësishme politike të Kosovës, zgjedhjet e para të lira dhe pluraliste atje, por ndërkohë biseda lëvizi në zhvillimet në Serbi, në zhvillimet në Maltëzi dhe më pas në raportet midis këtyre vendeve dhe Shqipërisë. Në këndvështrimin tuaj, ju jeni surprizuar nga rezultati i zgjedhjeve në Kosovë? Jo, nuk jam... Ishte një rezultat në fakt i afishuar nga të gjitha sondazhet. Jo, megjithatë unë edhe parapëlqeja çkrimin që ke pas në Klani, kur ke folë për sondazhet të cilat i ke pas të gjitha agjensitë, pra dhe ju i keni pas një muaj më parë. Unë jam de facto nuk jam kurrë surprizë për mu 58% i LDK-s. Unë kam vetëm një surprizë, rezultati dop aleancës. Edhe Partisë Ramush Haradinajt. Partisë Ramush Haradinajt edhe Partisë Naim Malogut. Mirë po, elektorati i cili ka qenë i papërcaktuar, se konsideroj që LDK-ja ka një elektorat për 35% dhe 37%, i cili është elektorat fanatik, konservativ, dhe vota edhe në zgjedhjet e ardhshme është e sigurt, domethënë elektorati 37%. Mirë po, kjo pjesa tjetër, e cila ka prej 25 dhe 30% është ende elektorati pa përcaktuar dhe kemi shpresuar që ai do shkojnë ka Ramush Haradinaj dhe Naim Maloku dhe ndonjë pjesë nga partitë e vogla. Nuk ndodhi për arsye se i krejt spektri post luftarak, domethënë i partive dalën nga lufta, u atribua të gjitha vrasjet, mandej plaçkitjet e tjera që ndodhen në një vjet e gjysmë, si ishte fatale për partitë të dalën nga lufta, ju atribuan partive të Hashim Thaçit, Ramush Haradinajt dhe Naim Malogut. Prandaj edhe ky rezultat... Po ka qenë realisht kështu? Sepse mund të ketë qenë realisht kështu. Po, unë nuk mendoj që të tri këto parti kanë pas kontroll të biznisit të zezë, të naftës, sigareve, tjera. Kjo është absurde të mendosh. Absolutisht jo. Mirë po, de facto, të ne funksionon rjeti familjare dhe rjeti i thashet thëmeve. Prandaj, gjithë ky spektër i thashet thëmeve që është kriju gjatë këtij një vjeti e gjymës e ka eliminu mundësinë që partitë e dalur nga lufta të fitojnë. Po, megjithatë unë konsideroj që ka qenë një sinjal i keq. Pra arsye se konsideroj që këtu kemi të pas bëjmë një votë morale, unë konsideroj që edhe pse partitë e dalura nga lufta janë absolutisht pa përvojë dhe nuk e di a do të kishin mundësi ta udhëheqnin në mënyrë të mirëfillt komunat në Kosovë. Konsideroj që qytetarët e Kosovës është dashur në një farë mënyrë të shërbejnë me votën morale për sakrificën që kanë bërë. Dhe ata u orientuan për qetësinë dhe orientuan që votën të cilën t'ja japin lidhjes demokratike të jetë jo vot për lidhjen demokratike, po vot kundër gjithë asaj që ka ndodhur në një vjet e gjysmë pas luftës. Unë konsideroj që absolutisht të gjitha sondazhet na tregojnë se lidhja demokratike nuk e ka elektoratin për 58%, as 60%, e ka shumë më të vogël, mirë po të gjitha ata që kanë qenë pa përcaktuar. Janë në momentin e fundit janë përcaktuar për lidhjen demokratike. Janë dy arsye. Konsideroj që arsyeja e parë është një pjesë e votës konservative. Po që normalisht do t'i shkonte. Që normalisht do t'i shkonte. Për hir të traditës LDK-s. Për hir të traditës, një është vota e inercionit, në dy në vërtet është vota e inercionit dhe në tre është vota, të themi kështu, për rahatin e Kosovës. Domethënë vota për të njohurën. Një strukturë e popullsisë Kosovës e ka njohur lidhjen demokratike dhe ka njohur strukturën e saj. Kurse kjo struktura dalën nga lufta ka qenë e panjohur për ta dhe me një reputacion shumë të keq nga lufta. Kjo është edhe arsyet pse një pjesë e papërcaktuar është në momentin e fundit është përcaktuar për LDK. Megjithatë me sa kam bërë unë duket sikur zoti Rugova po e menaxhon në mënyrë të qetë dhe normale fitoren e tij. Nuk ka ekses, nuk ka revansh, nuk ka shenja triumfalizmi që ishin të pritshme në një rast tillë. Jo, unë mendoj që lidhja demokratike nuk ka as fuqi as mundësi që të bëjë një revansh për arsye se struktura e dal nga lufta është ende e fortë, është shumë e fortë, spaku është ende strukturë e organizuar. Së dyti LDK-ja është një strukturë e cila do të riciklohet, pra arsye se është strukturë e shkatruar. Dhe po i shikove kandidate LDK-s
si kosovar që besoni jam shumë i befasuar se si do të konstituohen dhe cila do të jetë ideja e LDK-s për udhëheqjen nëpër komuna, për arsye se listat janë të po fles me atë fjalorin ekstrem janë katastrofale. Është një strukturë, për shembull, unë prej kandidatëve të Prishtinës 80% tyre nuk i njoh, edhe nuk di prej nga kanë ardhur si kandidat për të hyrë në asamblen komunale. Po sidoqoftë këtë herë është popullsia e Kosovës ka votu, të themi kështu, për demokracinë primitive. Unë demokraci primitive konsideroj votën e qytetarit kur orientohet nga lideri për liderin e jo për njerëzit e cilët janë listë që do ta udhëheqin komunën. Mirë po, ndoshta konsideroj që ndoshta kjo ka qenë votë racionale, për arsye se edhe kandidat e listave tjera, edhe listat tjera të partive tjera kanë qenë të improvizuara, për shkak se njerëzit nuk kanë qenë të orientuar për partinë politike. Prandaj këtë kjo vi e cila do të rrjedh do të na sjellë në situatë të vazhdimit të fushatës elektorale për zgjedhjet parlamentare. Zotja Xhiu, cila është sipas jush, si mund ta përcaktoni ju të ardhmen politike të Hashim Thaçit? Mendoj që Hashim Thaçi është politikan i ri, ka mësuar shumë gjatë kësaj periudhe. Ka mësuar nga gabimet e tij dhe nëse dëshiron që të ketë sukses, esencialisht duhet ta ndryshoj qasjen ndaj fushatës zgjedhore. Një fushata e tij duhet të ketë backgroundin, domethënë duhet ta ketë fushatën që do të orientonte për meritat që ka bëj gjatë luftës, mirë po gjithashtu duhet ta ketë edhe vizionin se çfarë do të bëhet me Kosovën. Nuk do të hyet në retorikë klasike se unë do të jem për pavarësi dhe demokraci, për arsye se ajo nuk mjafton. Dhe unë besoj që Karshi Lidhës Demokratike, e cila është ende lëvizje, ende nuk është e strukturuar si parti, ende nuk ka ide politike, ende nuk ka program politik. O ka shumë ma lehtë në këtë pozitë që ta konsolidoj partinë e tij, e cila edhe ajo ka qenë parti e pa konsoliduar. Domethënë pa program të qartë politik. Mendoj që në Kosovë ende nuk kemi parti politike e cila ka vizion, e cila ka stabilitet politik, edhe cila e din se cili është programi i saj, afat shkurt, afat mesëm dhe afat gjatë. Domethënë, këtë programi partive politike është i orientuar në dy kategori, të cilat janë absolutisht kategori që janë një funksionale, demokracia dhe pavarësia. Nuk ka asnjë individ në Kosovë i cili nuk është për pavarësi. Mirë, po kur do arrihet kjo është çështje tjetër, asnjë parti politike nuk e ka në letër. Mandej sistemi demokratik, çka është për ta sistemi demokratik? Po e shikove gjuhën e tyre, të gjithë liderëve politik. Është gjuhë e zbehtë, është gjuhë pa koncept dhe de facto është gjuhë e cila është e përsëritshme. Është e përsëritshme dhe mërzitshme për njerëzit që e kuptojnë situatën politike. Tjetër është që iluzioni i shqiptarëve është i ngulitur, po them, ky iluzion tash është stresuar shumë edhe është e ndinë si realitet shqiptar të pavarësinë dhe besojnë në konceptin të cilën e shtrojnë partitë politike. Po unë nuk konsideroj se ky koncept është real, pra arsye se shqiptarët dhe liderët do të ballafaqohen me sfida të jashtëzakonshme para bashkisë ndërkombëtare edhe para një Serbie të re e cila do të jetë këtë ndryshe nga ajo që e kemi mësuar nga Milošević. Zotja Xhiu, në një intervistë që ka dhënë rreth një javë më parë në atë vend ku jeni ulur ju, Ismail Kadarish, krimtar i njohur shqiptar, ai ka hedhur idenë që fitoria e Rrugovës do të çojë në një ftohje të Kosovës me Shqipërinë. A është e mundshme kjo? Po Rrugova ka shumë komplekse dhe një prej komplekseve të tij është edhe Shqipëria. Në ç'kuptim? De facto partitë politike në Kosovë i përshtaten gjeopolitikës në Shqipëri, domethënë gjeopolitikës, strukturave politike që ndërtohen këtu. Domethënë janë struktura bardhëzi, nëse jeti për Partinë Socialiste, pala tjetër është për Partinë Demokratike. Mirë, po ajo që është e sigurt, Rrugova nuk është njeri, ka mësuar nga ajo edhe do ta racionalizoj politikën dhe nuk është njeri që do të shkoj ka Berisha, absolutisht jo. E ka pa se politika Berisha, sidomos ka marrë mësim nga amerikanët dhe ligjëratat e tyre për ish presidentin Berisha,
Dhe e kemi një ftofje të heshtur të marrëdhënieve Rugova-Berisha. Megjithatë, De facto, të shkosh nga Berisha ose jo, nuk do thotë të ftofesh ose jo me Shqipërinë. Jo, absolutisht. Unë besoj që kur sqarohet problemi Berisha, domosdoshmë do të orientohet secili lider politik nga Shqipëria, për arsye se s'ka zgjidhje tjetër, se populli i Kosovës nuk do ta pranojë asnjë lider i cili i ftoft marrëdhëniet me Shqipërinë. Çe pengon Berisha në këtë rast Rugovën apo forcat e tjera politike për Po megjithatë është një animozitet i bashkisë ndërkombëtare me Berishën, dhe politika në Kosovë funksionon në bazë të informatave që ja bashkia ndërkombëtare. Dhe të jemi shumë të sinqert, askush se ka ndalë vizitën e Berishës në Kosovë përveç Rugovës. Rugova dhe Kushneri në mbledhjen e tyre në Këshillin përkohshëm transmitor kanë qenë të dytë dakord që vizita Berishës të ndalet për shkak të tensionimit të situatës. Nuk është as Hashim Thaçi, nuk janë as partitë tjera politike. Pikërisht partitë politike kanë qenë partizan të ardhes së Berishës. Mirë po, për t'ju përshtat të gjuhës politike të bashkisë ndërkombëtare, Rugova është pajtuar që Berisha të ndalet në kufinë e Morinës. Prandaj është de facto Rugova funksionon në dy binar tash. Në binarin e heshtjes që eliminon kontaktin me Berishën për shumë arsye, për shkak të ftofjes së bashkisë ndërkombëtare ndaj tij, dhe binarin tjetër i cili do të ndërtoj lehtë kontaktin me partitë tjera politike, edhe kryesisht kontakti do të shkon ka qeveria, jo ka partitë politike. Rugova besoj që do të jetë aq i zellshëm që ta kuptoj seriozitetin e situatës dhe nuk do të takohet me asnjë prej partive politike, por do të takohet me qeverinë e Shqipërisë. Zoti Haxhia, normalisht sa e pranishme është Shqipëria në Kosovë? Shumë më shumë se sa Kosova në Shqipëri. Unë konsideroj që megjithatë është një ndjenjë në kontinuitet, edhe pse ja shikojni vetëm firmat shqiptare dhe njerëzit që kanë hapë restorane në Prishtinë sa janë të suksesshëm. Janë shqiptar? Janë shqiptar. Shikojni Insigu sa është i suksesshëm, është një firmë e cila ka funksionuar në mënyrë të mrekullueshme dhe ka hapë një rrjet e cila de facto i ka befasuar të gjithë, me seriozitetin që ka tregu, me korrektsinë, dhe unë besoj që mënyrën se si e ka pranuar kosovarët Insigun tregon se sa janë të afërt ata me Shqipërinë. Unë konsideroj që kjo do të vazhdoj, mirë po e kemi gjithashtu një indiferencë të Shqipërisë për Kosovën. Mendoj ka hapësira të jashtëzakonshme, po them për turizmin, ne nuk kemi informata absolutisht për Bregdetin. Mungon informatat për turizëm, mungon zyra e turizmit, mungon një prezencë e institucioneve tjera. Me një vjet e gjysmë vonesë e kemi Vladimir Prelin atje, zyrën e Shqipërisë, dhe informatat të cilat kanë ardhur në Shqipëri kanë ardhur prej dorës 3-4, apo kur nuk kanë qenë sakta. Prandaj këto kontakte të cilat do të vinë në të ardhmen do të jenë të drejtë për drejta, me prezencën e institucioneve. Ky është procesi i integrimit që mund ta bëjnë shqiptarët. Përndryshe me gjuhë tjetër e cila mund ndërtohet, e cila do të ndërtohet siç është ndërtuar deri tani, nuk do të ketë sukses. E vetmja gjuhë është prezenca e kontaktit, domethënë është prezenca e institucioneve shqiptare në Kosovë, dhe unë besoj se të gjitha i kanë dyert e hapura. Çfarë komentesh ka pasur qëndrimi më i fundit i presidentit shqiptar Mejdani në samitin e Shkupit në Kosovë? Fjalimit i ka qenë mjaft i ashpër, ndoshta për herë të parë në këto tone. Është interesant se të gjitha mediumet e kanë pas në faqen e parë. Është ndoshta prezantimi i parë dinjitoz që ka bënë burr shteti shqiptar prej se është formuar shteti i Shqipërisë. Është presidenti. Duket se vini pak i egzageruar gjithmonë në vlerësimet tuaja. Jo, unë nuk e di, nuk e mbaj mend dikon spaku, edhe ato që kam lexuar, se dikush e ka përmend aq haptas i pavarësinë e Kosovës. Në asnjë summit. Krejt kanë qenë një gjuhë e kamufluar. Mejdani është i pari president që ka hap drejt për drejt problemin e pavarësisë dhe pranimin e pavarësisë nga bashkia ndërkombëtare. Është, të themi kështu, unë jam shumë i vetëdijshëm që të gjitha shtetet perëndimore kanë prish shumë ftoft këtë prezantim fjalim të Mejdanit, dhe unë jam i vetëdijshëm dhe për këtë
Për këtë e admiroj guximin e Mejdanit, i cili për herë të parë ka shpalos problemin e vërtet Kosovës nga Shqipëria. Prej se ka fillu demokracia në Shqipëri, 1990, projekti i Kosovës apo i statusit ka shqilu prej autonomisë, deri te do vakume politike të cilat kanë qenë kryesisht në nivel të frazeologjisë. Kurse diçka konkrete kemi për herë të parë nga Shqipëria, kemi nga presidenti Mejdani në Shkup. Pak ditë më parë një përfaqësues, jo përfaqësues, po më shumë të një këshilltar i kryeministrit Meta ka marrë pjesë në tryezën e paktit stabilitetit që organizuan në Beograd. Kjo vizitë ose kjo prani e përfaqësuesit shqiptarë është kontestuar nga LDK-ja. A keni informata dhe cili është reagimi në Kosovë? Po mendoj, unë nuk e kuptoj këtë situatë. Tek e fundit, kush është LDK-ja që ta kontestoj pranimin apo pranin e një institucioni shtetëror në një pakt apo në një institucion çfarë është pakti i stabilitetit. Megjithatë, LDK-ja do të shikoj kontaktet e tyre që kanë pas me palën serbe. Nuk do të kontestohen këto variante të cilat të themi kështu politikisht janë banale. Të shohim se çfarë do të jenë lidhja demokratike edhe në vërtet parti tjera politike, të i përfshi dhe lidhjen demokratike në karshi Serbisë. Shqipëria as nuk e zbe, prezenca e këshilltarit në paktin e stabilitetit nuk e zbe, as nuk e shton prezencën e bashkisë ndërkombëtare, po nuk e shton as të themi kështu ndjenjen tonë për pavarësi apo qasjen e bashkisë ndërkombëtare për çështjen e Kosovës. Prandaj këto ngatresa që bëhen në Kosovë janë të paefektshme, ndoshta janë edhe ndjella keqa për arsye se nuk mund ne të themi se çfarë duhet bën Shqipëria në institucionet ndërkombëtare, a duhet ajo të marrë pjesë në paktin e stabilitetit apo jo, a duhet ta çojë ajo gishtin e OSBE apo jo. Këto janë çështje të cilat vendos qeveria e Shqipërisë. Shqiptarët e Kosovës do të deklarohen se për çka janë të ardhme dhe ata do të jenë dinjetoz karshi i Serbisë, e jo të thonë Shqipërisë se çfarë duhet bën. Zoti Haxhiu, në këndvështrimin tuaj, një zgjedhje ose një ardhje në shtëpinë e bardhë e Bushit ose e Gorit reflekton ndryshim në Kosovë? Jam shumë i shqetësuar nëse pse Bush vjen si njeri i parë i shtëpisë së bardhë, për arsye se është njeri që njeh politikën e mbrojtshme amerikane dhe vendos shumë radikalisht për çështjet jashtë territorit të Amerikës. Tek e fundit varet se ka do të orientohet shtëpia e bardhë, që politika e saj të orientohet nga Azia dhe paqësori apo nga Ballkani. Unë besoj që Amerika është e lodhur nga Ballkani dhe do të shkojnë me zgjedhje radikale të problemit dhe këtë do ta shohim kush do të zgjedhet sekretar shteti. Nëse sekretar shteti do të zgjedhet Colin Powell, atëherë Amerika tregon se do të orientohet ka Ballkani dhe e ka problemin të pazgjidhur, kurse nëse zgjedhet njëri prej njerëzve kryesor i cili njihet si ekspert për problemin e Azisë dhe paqësorit, atëherë definitivisht Amerika orientimi politikës jashtëm amerikane do të shkojë nga Azia dhe do ta radikalizoj zgjedhjen e problemit të Kosovës, domethënë do i shkurtoj mundimet e procesit politik. Zoti Haxhiu, dhe pyetja e fundit, ju keni ardhur shpesh në Tiranë dhe me sa duket ju pëlqen këtu. Çfarë lidhje keni me Tiranën? Është pak personale dhe jashtëpolitike. Është absolutisht është emocioni i posaçëm të vihet në Tiranë. Unë shkuptim. De facto Tirana është për mua vajza më e bukur. Domethënë në kuptimin nëse e don figurën emocionale është Tirana, është gjithaj bregdet që unë kam pas, që se kam pas njerë më përpara gjatë kësaj vere, dhe gjitha jo indiferencë edhe pasigurie Tiranasve dhe shqiptarëve të Shqipërisë për të ardhmen. Unë besoj që i vetmi vend i cili ka perspektivë dhe emocion për gjitha vendet e Ballkanit do të jetë Shqipëria në të ardhmen, edhe këtë e vërej sa herë që vi këtu. Nuk e besoni sa ka një përparim vizual dhe substancial në Shqipëri.
Ju nuk e vëreni këtë pse jeni mrenda dhe ballafaqoni me problemet ditës. Po ne që vim rrallë, Me distancë kohore. Me distancë kohore vrem se çfarë zhvillimi ka Shqipëria. Unë jam shumë optimist, jashtëzakonisht optimist. Ju falenderoj për optimizmin tuaj dhe besoj që të gjithë të kemi pjesë në të. Ju falenderoj dhe që ishit i ftuar sot në studion e televizionit Klan në këtë intervistë të drejtë për drejtë, në cilën trajtuam disa nga problemet kryesore, për zhvillimet kryesore në rajon, sidomos ato që lidhen me zhvillimet në Kosovë, Serbi dhe Malin e Zi. Besoj që në një vizitë tjetër aq më tepër që Tirana, kjo vajzë e bukur siç e thatë ju, për ju do jetë gjithmonë ndjellëse për në të ardhmen. Unë spaku shpresoj që do jemi një pjesë e jetës time do jetë prezente në Tiranë dhe do mundohem që të bëhem banor i kësaj pjese. Spaku një pjesë të kohës time ta kaloj këtu. Atëherë edhe ne do kemi mundësi t'ju shohim më shpesh. Se qoftë faleminderit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues televizionit Klan, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë dhe të pa planifikuar, pra pak të befasishme me zotin Baton Haxhiu, kryeredaktor i gazetës Koaditore të përditshmes më të madhe në Kosovë aktualisht. Një intervistë në cilën, siç e thash edhe pak më parë, u fol mbi zhvillimet më të fundit në Serbi, Kosovë dhe Malin e Zi, pra zhvillimet të cilat në një mënyrë ose një tjetrën do të diktojnë dhe politikën e jashtme të Shqipërisë natyrisht dhe një pjesë të zhvillimeve të brendshme këtu. Pra nga studio televizionit Klan, natën e mirë dhe mirupafshim. Mirupafshim. Cacher mes différences.